Nate masazha Dragodan. Është tuta që bin dashnia, edhe në është. E rezervon të Nora, edhe krejt ja nis, kur ty s'kan kap shtëpisë për qafe, edhe një prekje e femrës mjafton që ti me menu që e ron dashni. E rezervon të Nora, shkon, edhe do me marrë në shtëpi. I thu, "Mam, stop e du, stop e marrë, a I can fix it," bot ndërtuesi. Kjo bëhet hala ma e shtirë me marrë për gru, kur je i katunit. Unë e vipi një katuni që quhet Sllatin, është aeroporti. A din, ju të Prishtinës mundi me marrë se ju s'keni kënë me dëshpru. Ashtu kështu gjysa s'bëni llaf me baba, vedin kënë dëni me dëshpru. Na atje hala e nën edhe pina çaj, do me thonë, a din? Prej që e ko marrë Norën për gru, qoj të na po pijet, ma i mirë, nësë po lëshon ma shumë, as di qa. Bile miza tha, puna e shtën tuk, tha se po më pështë trupi, ajo deke me morë pomin ma të mirë, se Nora i shrish dy gish, do me thonë, miniqi këtë shkurt. Qysh thash, shumë, shumë ashtir me pull off qatë mu kur jepi katunit, ama ku e di unë që gjosat e mëdha për me met Nora në dorë është, e kena pas një moc, që thash aty në katun e ki oborrin, është maholla e krejt, edhe një moc kish met shtazon, ai që shumë ka një herë buk, po nuk e claim shumë moca, aty nuk ish moca e jona. Ajo veç kish pas vështirësi gjatë lindjes, edhe mu mërë të keq tash të marrëm besojnë atë mjeku. Bile mjeku i shtën pejton, edhe tha, drejnë tha 400 euro bo moca me bu operacion, edhe me pështu. Thash, "Doktor, moca është e krejtë," tash. A vëdim, nuk është e jamja. Ato e ka marrë rruga, tash, ajo ka hup. A vëdim, moca do me thonë është të kitë ma hollë, që tash. Po, maqure kështë në shtatë sa, maqure shkon i zi, nuk është që lidhe diçka me story, veç që është e nga pas gjyre. Edhe tha, moca është i ko, do me thonë, nëse nuk e pështon që tash 400 euro operacion, tha, e ngorë. Edhe nuk më lashëm zgjidhje tjera, unë isha pa punë atë vakt, plus i katunit, djemt e Samis pe bujnë mocën 400 euro, na nëzëjo me qëmër, a vim. Do me thonë, deni këtu fure, me kërë një Prishtinë, thëm një groja globale, jo pe pi me pip të letrës, se une, se që kënë shpi ma bobovi, një dy kacia qëmër djoni jama, vëdim, nuk ko, na, qa ne jem. Edhe thash, doktori është tini në operacion, ja dham 400 euro, tha, shkruja jam i mocës, une, moc, ajo as sa më s'ko. Nuk ka si mocë e bukur që e mojnë femra që të me atje lekun, ajo është moc e hint, tha, e melora, nuk këna ma special. Edhe e bënë mocën në operacion, e kish pas ajo një ndihmëse, një asistente doktori, ajo i shkon me flokë të shkurta, tha, tash mocën e moni mrena, tha. Edhe, unë thash, se duket si të e kuptu, thash, moca është e oburit, është e mahollës. Ajo nuk e mrena. Thash, s'ma pranon nona mrena. Tha, nona e ka instinktin e nonës, kur ka met ajo shtatë zonë, tha, e kupton. Thash, nashta e kupton. E mora mocën, e këthyme në shtëpi, operacioni shkoi me sukses, e dam 400 euro. Sani i por, kur hinëm në bor, thash, "Mam, do të me shti mocën mrena," tha, "hek ma këtë mocë për shtëpisë." Nuk mujtë me shti mocën mrena, ja vum një vend që të në shup për mas. Edhe u nalëm e mjeku mocën. Në moment që moca u shëru, sani i por që e buni, e kaloj murin edhe dul këshi. E tuta që din dashni me Nurën që punon Dragodan edhe marrë për gru është, sani i por, kur të vi Nurën në shtëpi, momi ma bën, hek ma këto vi shtëpis. Edhe mos kishim Nura, u martu, edhe ti e ke shëru, e ja ke hekit flok, sani i por që ajo e bën është, e ka lënë murin edhe të në këshi. Shtore kom menu ma gatë, po i dull ma shkurt. Edhe presioni për bëtë vetën. Ama, po t'inglloj pak ju feminist, unë e kështu jam feminist, dhe jam o jamën shumë grave, atje ka të njën edhe si homoseksual. Ama, kënej po dheza, vëdim, edhe qa me bu. E, për femna, Unë një ditë e kom përjetu që shumë me konë femër. Nuk e që.